Gjesti dhe Laerti janë përfshirë në një debat në post Big Brother VIP 4 pas deklaratave të bëra nga aktori. Pjesë nga debati, Gjesti: "Kot nuk e kam fituar, nuk jena ke në fakultet, kena ke në Big Brother, kur gjës më ka ardhur fal, unë e kam merituar, o vlla, I love you." Laerti: "E kupton fituesin absolut?" Gjesti: "Notën e mirë." Laerti: "Mirë mbrëma, gjithë çka që bëre në shtëpi, thua një faleminderit, boll bëre karagjozin, që natën e parë që prishe gjumin e banorëve." Gjesti: "Ça ankohesh më burr?" Laerti: "Isha në Prishtinë, me që nuk kupton, s'ka rëndësi, rëndësi ka që fitove." Gjesti: "Thuaje që e meritove, leje tash, o vlla, mos u anko." Laerti: "Unë nuk po ankohem." Gjesti: "Tërë jemi ngusht, nuk je veç ti, qa me bo?" Laerti: "Ti ta gëzosh fitoren, do Zoti mëson dhe shqip." Gjesti: "Qa të mësoj, shqip?" Laerti: "Po, shqip, do Zoti mëson që kryeqyteti i Maqedonisë së Veriut është Shkupi. Banorët të kanë falur, toleruar, se të kanë parë si djalë të vogël. Fitues më të pakënaqur se ty unë s'kam parë. Në koncertin e djeshëm, pse nuk ishe i intonuar me playback?" Gjesti: "Kqyrëm, kqyrëm ti." Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.